Edhe e kalum shkum atë mulla palc. Momentin që hina mena, ishte shtrirë motra. Edhe më po, kur më po i Lazar më qua ti. Dhe ju, ftyrën janë jufta që u gëzu shumë, edhe i Lazar të qysh, u afrova nga. He motrë, shkatë pas ka ndohë, thash. Pak isha u latë kalonit, që më jekte, po më kopi që tonë, për krohi, apo knej ka pibjen, si të qoftë. Më shtrëngoj aqë fort, edhe ma tha një fjolë që nuk e harroj kur. Vlo, një mëmë, pluta një mëmë. Se me neke që me uniforme, me ashtu, në do t'i... Huve më të tha, shka t'ko në vujë që ta shka mi thirë. Ishte edhe doja ju në aty, Gjavit Goshi, a Gjas Adri, kanë thonë. Që edhe doja Gjavit, thashko ka këtu, kejt kemi komandon të kanë full, thashka këna me bo matë mirë në të mujshme për ty. Po nuk vandoj shumë rronë në kumë, se ishe shumë rane plegës. Tash po këthejna që shumë plegës mutra. Mutra ju në hova u kësmojli sejde. Ka gatu buk, ka pjek buk dhe thot ato kapokat e borë, shprejtav që kemi përdojna shprejtat e borë, ato kapokat, të më të ka katër që si kapoka i ka bon, i ka pjek në furë me buk, por u shtarë të herë pasi e dikujt një shumë edhe teshat që si javlinë mi përmen në shtatu, po për ndelë edhe teshat jam ka pasru, disa që janë ka mësafer, pilarëgit e... Edhe një ditë prej ditëve, hojnë buk u shtartë, buri saj, konë u shtarë edhe aj, lazim se i daj, edhe delë mutra, e hek sufën, shikëna posë në sufën, do dhe me sistem u dikon tjetër, bjen një prej edhe aty në bërë, edhe sufrën, e depërtën të thësë sufrën, edhe e kopë në nënën e djathtë. Mutra ka qenë edhe 7 zonë. Qaja ndështë aja ka rëndu edhe ma shumë, edhe ka nërë ushtria dhe me thonë e kanë qu, pe lidhë me aty ku e thash ma herët. Mutra jetoj 5 ditë, që është. Jem shkullu një ditë me Avdulla Bungun. Në gjendje kome, dhe thëtë? Në kome, ma shumë kome se qutë. Dhe të thët, ditën e fundit ku shkova, me Fadil Bungun shkova. Ma shumë ishte në kom, ju kishte randu, situata ishte ma keqë. Edhe, i lypë këtë thmin të thët. Që asë ku e ka qenë dualin 4 vjeqë, nërsa vajza 2? 2 vjetë, Fatnura o konë 2 vjetë, Rinuri o konë 4 vjetë. Me ndojke që po full me thmin. Rinër, mami, dishka që shtu, se kujtoj pash. Ama durën e zgatë ke durën. Mjallon durën thotë, mërë të keqë, jala është durën temë. E frojt të qovë durën e me ndekë që është durën e djollit. E kështu, konë këgje, në këgje janë po shumë e rëmë. Po shkër ndodhi me fmi, unë duke qenë se e tha që ishte 7 zënë? Po, kuptuat që mutra vdicë me gjithë thmiën, Do të dërisa motra ishte në jetë, një kësisht ishte edhe fëmija në jetë, a? E për këto nuk ti më dhënë hëllësi se nuk ka oranë mi vetë edhe mjekëtë, edhe ata nështë ju ka oranë më ma spjegu, apo familës, po kështu ka ndodhë. Si e përjetove vdekje në motrës? Më straft me përjeto. Më shteron. Nuk është e letë, po tu e... Të e posë para për bazë, ose para syshë që njerëzve ma shumë ju ka ndohë rrëse matrona kishë. Shemëll Isa Kaslonit ju vrajtën 11 antarë. Ju cëptu në vla. Që gjdo qeveri këtu ka bon, kur gjë s'ka bon. Kur gjë s'ka bon, hiqë absolut. Paku full, shumë paku full. Që qëtu më të do mundësia me dollë, si unë që po flasë, me o gjdo veteran, gjdo pjesëmarë si luftë, parë për me dhonë një historimet në ta, dinë rinja ka këna kaluna, se nuk është e letë kjo liri që sëtë pe këzëmëna, nuk ka orët kjo, a di qysh ka orët kjo liri, a di sa shtrejtë kemi pagu kjo liri. Dhe me thonë, Isa Kaslonit ju vrajtën 11 antarë, thmi 2 vjetë, 6 mujë. Janë bo 3-4 vore për 11 antarëve. Cuk, cuk, une nuk u zesha me kojtë para batit Isak, u duke me përmbojt vetën. Dhe im të ishë shumë mësa që më shefra ka njerë dhe ashtu. Po baba, nana, që shë e përjetun, sepse baba realisht veç ditën e varimit ka mujtë me mri. Pas ditën e varimit nuk mujtë me orë, se nuk ishte e letë me orë, ishte rrethëm rrethë, ishte mi të rrethuna me... U folke që janë dumët mi furë ca sërbe, do të thëgumë
prej e zërcit, suarek, shtimit, e gjitha ndej, dhe dhe rrëth me ishin du më të mi forca sërbe. Ashtu u dhaken lojme, nuk e kemi ditë sak në ashtu. Kur ndroj jetë mbutra, erë njoni me një kamionit, e nga ku mbutrën, ku fumën, kamionitën për këllitës për mas, unë dhe Fadili. Rruga ishte e keqe, ajë nuk guze kemi gro dhe shumë ka doli për shkak të rezi që ashtu shkum. Zbita të shtobi, dull prapë më fajlë të shoni, edhe shaqir të shoni, është dëshmurë. Ma dha një sofat dë vogëlë, ta pije dhe erë është. Dhe e pita, për që të cimë, me siguri. Më pritëm me ndërimi o shtarokë më pritëm. Ata shtobi, i këshin organizu ka më ndonë të guri ata. Shkum të familja, dhe më thonë, papaz, ata kuptuot e pritën shumë rranë. E krytën vërrimin, shkum të shpia të thmija. Aty u konë momenti maj rranë, që sëdën e thminë së një të kojtë. Nuk e kam shumë pikë dëpë me një thmi të kojtë, se më rrënë veshë e rinduri prapë. Ishte 4 vjetë, së kuptojke në shtasaj, absolut, po qika e kishte një voj që në kushtë e pajtën, fatë në ura. Nuk ishte e litë, po edhe mollet më duke të dredhëshin. Kështu që holla honkë në kemi thonë, të të vjera e mëtërës, aja i shkone e forë sigurë, aja i ka këshirë thmine, i ka... Unë i ka nuk mujta me përbalu. E qofa sa mujta qikin edhe jelash, një konatës tyne, s'pja tham, ose dheja tham emrin, e morën ata dhe... Po pse ju ilësinsuat si amanetin matë vlefshëm që mutra tala fmitësaj? Fmitë u duke me netë të familja. Ata thmi, me gjithë familje, kanë vazhdu rrugën për Shqipëri. Janë për zonë, dhe më thonë. Kanë orë në grykën e Topilës, janë konë jezertë se këta i rrethë, shka, dhe thotë, ku di unë sot civil? 3-4 qena më stamë shifër, shumë, një numëri madhë. Kanë orë sërbë, dhe më thonë, e thynë, në thynë dikura sërbë, se u ljodhëm me municiane, me gjitha u ljodhëm. Qenërumë, sa qenërumë, po nuk thynë të na onë dhe deportu në marana aty, i mërën civilin, edhe aty janë konë dhe thëmija. Ata naturë kanë vazhdu për Shqipëri, pas ta i kanë dollë Macedoni, sa di janë bashku me familjen temë. Unë e familje kësha Macedoni. Masane e kom morë verë, se kom di që shka ndurë, po ishin konë bashku me familjen temë, edhe sa do pak. Po me ta pak pa e spjegu baba kër ka ardhë. Erdhë boba... I kemi vetëm edhe 4 minuta. Okej. Erdhë boba... Më tregun që ka orë boba rritë në shtabë. Nuk ishte e letë mi dollë bobës për pora. Mi tregu që ka ndullë, po me gjitha të u forcuva dhe e takuva bobën. E mënuva me...